Pas fitores, Emili dhe Emanuela kanë nga një mesazh për Ilir Shaqirin. Emanuela, gruaja e Ilirit dhe vajza e tyre, Emili, kanë reaguar për herë të parë pas fitores së balerinit Ilir Shaqiri. Ai ka marrë çmimin prej 100.000 eurosh pasi u shpall fituesi i edicionit të parë Big Brother VIP. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kanë qenë të shumtë ata që e kanë uruar balerinin, mirëpo mbështetjen më të madhe e ka marrë nga gruaja dhe e bija. Emanuela ka publikuar një foto nga momenti që merr çmimin krahas të cilës shkruan: "Një nga emocionet më të bukura të jetës time." Ilir Shaqiri, ai që ndezi drejtat e shtëpisë së Big Brother VIP, ishte ai që i fiku pas 4 muaj e gjysëm. "Krenar për ty, gjithmonë e më shumë," është shprehur ajo. Ndërkohë Bia ka shkruar: "Kjo eksperiencë fantastike ka përfunduar në mënyrën më të mirë. Babi, je shembull për mua dhe për të gjithë ata që të ndjekin. Ktheu tek unë fitues."